Do të flasim e njerë për Kosovën dhe zhvillimet atje, do të ndalemi më gjërësisht të saj përket antarësimit të saj në Këshillin e Europës, ndodhet një hap larg, do të vendoset në datën 18 prill nga Asambleja Parlamentare nëse do të kemi një antarësim në Këshillin e Europës Kosovës, por gjitha gjasat janë për po dhe ky është një lajm pozitiv me cilin ne do ta diskutojmë por edhe zhvillimet e tjera të Kosovës me analistin Agon Maliqi të cilin e kam në komunikim të drejtë për drejtë. Zoti Maliqi, të përshëndes dhe faleminderit që je sërish në Klan News. Përshëndetje, na kanë shtitje me ju. Është sigurisht një lajm i mirë për Kosovën antarësimi që pritet të ndodhë pra në 18 prill i Kosovës në Këshillin e Europës, por cili pritet të jetë impakti dhe benefitet e drejt për drejta për Kosovën nga ky antarësim? Dhe si e keni parë ju sigurisht e curin deri tani? Tani, aplikimi ka një 2 vite që është në proces. Në pranverën e kaluar është votuar në këshillën e qeverive, dhe më thonë, të vendeve antare, është planuar aplikimi. Tani, ka një vit që ka punu në raport Zoria Dhonia Dora Bakojani, se cila dhe dje, apo par dje, është, pra është votuar ky raporti i saj pozitivisht. Hapi radhës është pra në prill, ku voton Asambleja si tërsi, pra Asambleja Parlamentare, i cili pritet të kaloj, ekziston një lloj mundësie të shfaqet ndonjë problem në maj, kur edhe është hapi i fundit, i cili është votimi pra i qeverive, jo i parlamentarëve, por i vendeve anëtare. Herë në shkuar, edhe aty Kosova i krijuar nga kush? Kush pritet ta krijojë këtë problem? Aty, do thotë, nga 46 vende anëtare, 11 vende nuk e njohin Kosovën. Dhe mund të ketë pak nësi të një numër i shteteve të tipit të Francës, për shembull, sepse ekzistojnë akoma një pikëpyetje nëse çështja e asociacionit mbetet, do të thonë, penges edhe për antarësimin në Këshillin e Evropës, por gjithsesi, ministri për punët e jashtme, më fal që ndërpres, tha që nuk ka qenë dhe nuk është kusht asociacioni apo çdo detyrim që rjedh nga marveshjet apo procesi i normalizimit dhe stabilizimit të raporteve me Serbinë. Pra gjithçka ka të bëjë me këtë pjesë, nuk është kusht për sa i përket antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Nuk e di sa qëndron, por është e vërtet, pra parimisht nuk është, mirë po në raportin e zonjës Bakojani, cili është dorëzuar, në një pikë të saj ajo rekomandon, pra është rekomandim, që vendimi ta ketë parasysh edhe çështjen e asociacionit. Tani se sa kjo do thotë sa do të merret parasysh apo jo, është megjithatë vendim politik. Por ekziston akoma një lloj kërcënimi që është bërë, edhe nga shërbëra zyrtarisht, edhe pse nuk janë vende anëtar, por e kanë një farë lloj peshe, që mund ta krijojë ndonjë befasi. Por gjasat janë shumë më të mëdha që Kosova të kaloj, dhe te pyetja juaj se atë cila do të jetë pra përfitimet, janë dy, do të thoja, më të mëdhat. I pari është do të ishte efekti politik i antarësimit të Kosovës në një organizat të kësaj multilaterale të kësaj natyre, pra e vullos edhe më shumë shtetësinë e Kosovës në rendin ndërkombëtar, duke qenë se Këshilli i Evropës është një përgatitje më të vjetra në Europë, dhe është ndoshta hapi më i madh që do ta bënte Kosova qysh në organizatë ndërkombëtare, qysh prej shpallës së pavarësisë. E dyta dhe efekti më praktik do të jetë që edhe këtë për ta përkthyer kështu ndoshta për shqiptarët që e njohin në mënyrë më popullore këtë çështjen e gjykatës së Strasburgut si një mekanizëm të cilën shumë qytetarë shqiptarë të Shqipërisë për shembull e kanë përdorur për të ngritur padi ndaj shtetit, ndaj Shqipërisë për shembull, për shkeljet të cilat i ka bërë shteti ndaj tyre, sepse duke qenë vend antar i Këshillit të Evropës, çdo vend zotohet që ta zbatojë Konventën Evropiane për drejtat e njeriut, dhe mirë po duke Kosova nuk ka qenë shtet antar, duke mos qenë shtet antar, qytetarët e Kosovës nuk kanë pasur mundësinë që të paraqesin raste pranë gjykatës evropiane për drejtat e njeriut. Dhe me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, hapet pra, kjo rrugë, mundësohet diçka e tillë. E qartë, thatë vetëm pak më parë që në maj mund të ketë disa pengesa dhe këtu përmendët Francën, por që bie mbase si skenar për shkak se të gjitha paknajsitë e Francës apo në një gjuhë edhe me tone kërcënuese bërë nga Macroni ka qenë gjithmonë në lidhje me procesin apo marrëveshjet me Serbinë. Nga ana tjetër, ekziston ndonjë frikë që Serbia mund të lëbojë fuqishëm për të krijuar pengesa?
Serbia nuk e ka fuqin brenda Këshillit të Evropës të tillë, pra u pa edhe me këtë procesin e djeshëm ku në këtë komitetin e çështjeve politike të Këshillit të Evropës votat ishin shumë në favor të Kosovës, pra 31 me 4. Është një element tjetër që shkon në favor të Kosovës është që Rusia tashmë prej 2 vitesh apo 3 harova kur është përjashtuar nga Këshilli i Evropës, pra nuk është prezente në këtë institucion. Fuqia e Serbisë për ta bllokuar është shumë e vogël apo mos të përmos tani inekzistente. Më shqetësuese mund të jetë, domethënë hezitimi i disa vendeve, qoftë vendeve njohëse si Hungaria për shembull, e cila është vend njohës i Kosovës, por në shumë raste në forumet ndërkombëtare nuk sillet si e tillë. Por megjithatë numrat flasin në favor të Kosovës, sepse pra dhe nuk do të harruar të thuhet se në këtë proces Kosova ka edhe një sponsor kryesor i cili është Gjermania. I cila unë besoj që do t'i përdoj gjitha instrumentet dhe saj për, dhe fushin e saj për të ndikuar të vendet e tjera për të ashtu për para. A është kjo një arritje, zoti Malishi, e qeveris Kurti dhe sa lidhje ka kjo me vendimin që u morë për këthimin e 24 hektarve manastirit të Deçanit? Absolutisht është ndërlidhur me vendimin e rreth manastirit. Kjo ka qenë një kërkesë drejt për drejt dhe eksplicite e raportuesës Bakojanit, e cila në momentin që është marrë ky vendim e ka ndryshuar edhe përmbajtjen e raportit. Kështu që sa përket meritave, padyshim, qeveria e cila është në pushtet i takon edhe merita. Në kuptimin që e ka nisë të proces dhe e ka përmbyllë, por gjithsesi nuk e kam përmbyllë në mënyrën se si ajo pretendon të se mund se bëhet politika, pra e ka përmbyllë. Po pra, e ka përmbyllë duke bashkëpunuar me ajlat të Kosovës dhe duke i marrë ca vendime që dikur thashtë se nuk do t'i bënte. Kështu që po megjithatë merita është e saj që e ka kuptuar peshën e momentit dhe e ka kuptuar që vendimi i gjykatës kryetuese mbi manastirin e Deçanit ishte i patekalueshëm dhe se ky ishte një hap i domosdoshëm për të ecur përpara. A është pozitiv antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, do t'i hapte në një farë mënyrë rrugë antarësimit të Kosovës në të tjerë organizma ndërkombëtar, do të krijonte një le të themi besim tek forcimi i Kosovës si shtet apo të gjitha reformave që kërkohen në vendeve që kanë një histori të shkurtër të shtetbërjes, le të themi, dhe apo do jetë gjithmonë diçka në raport me Kosovën, vendosje kushtesh, nëse nuk bën këtë, nuk do bësh atë, kushte ka për të gjitha vendet, por duket sikur është më eksplicit Perëndimi apo Brukseli apo dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Kosovën. Për t'i dhënë diçka, duhet i marrin pa tjetër në base disa gjëra më shumë. Padyshim që është një hap i cili ndryshon narracionin mbi Kosovën, sepse kishte shumë vite që Kosova kishte ngesur në një pozitë të cunguar ndërkombëtare. Duhet përmendur gjithashtu që paralelisht me ndryshimin e me antarësimin potencial në Këshillin e Evropës në Kosovës i është ndryshuar edhe statusin në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s para një jave. Tani është bërë si antar i asociuar, pra kështu që shohim hapa për para, me mbështetjen e aliatëve të Kosovës në ngritjen e statusit të Kosovës brenda këtë organizatave. Tani, ekziston një përshtypje që ndaj Kosovës vazhdimisht ka presione. Kjo është e vërtet, është pengesë shumë e madhe, fakti që Serbia nuk na njeh, jo përshkak se Serbia nuk na njeh, po përshkak të Serbisë nuk na njohin shtete antare të këtyre organizatave. Nuk na njohin vendet në rastin e BE-s, i kemi Spanjën ose vendet e tjera, që është të cilat janë poshtë problemi antarësimi në NATO. Dhe për ta eliminuar këto pengesa, shtetet miqe të Kosovës e kanë futur këtë proces, e kanë ndërlidhur me dialogun në Bruksel, ku prej Kosovës thjesht kërkohet që t'i zbatoj ato gjërat që i ka marrë përsipër si zotime, duke përfshirë edhe asociacione komuna me shumicë serbe, dhe ata në një farë forme shfaqen si garantues
se nëse Kosova i përmbush këto detyrimet e saj, atëherë ato do të jenë ndihmuese në procesin antarësimeve të organizatave. Dhe ajo që është pozitive në rastin e Këshillit të Evropës, nëse ndodh, besoj se do të ndodh, por sërish duhet të themi nëse, është se në Kosovë rikthehet besimi, se nëse bashkëpunon dhe nëse i ndjek të thot hapat në mënyrë të bashkënduar me mbështetësit e Kosovës, atëherë edhe shpërblesh. Dhe në këtë vitin e fundit ne kemi pa që kjo ka ndodhur në rastin e vizave, tani mund të ndodhë edhe në rastin e Këshillit të Evropës, dhe shpresojmë që të jetë një ndryshim i paradigmës dekadës së fundit, ku Kosova merrte vendime, por nuk fitonte asgjë. E qartë, por nëse, le themi, qeveria Kurti e kapi momentin, si që thatë ju, për antarësimin, për këtë çështjen e antarësimit Kosovës, si po vepron sa i përket çështjes së dinarit, të paktën dy takime në Bruksel mes përfaqësuesve të Prishtinës zyrtare dhe Beogradit kanë dështuar, është kaq e komplikuar çështja e dinarit sa palët të kenë vështirësi për gjetur një kompromis, mund të kuptoj çështjen e asociacionit, apo çështjet e tjera që kanë vërtet sensibilitet brënda, po çështja e dinarit, pse është e kaq e komplikuar sa të shtyn palët, kaq shumë, sa të mos kenë, nuk e di, vullnetin të arri një dakordësi për një çështje të tillë? Sepse në Kosovë të gjitha këto çështje që duken të natyrës teknike, në fund e ka një element politik të konsolidimit qytetësis apo të kundërshtimit të shtetësis. Qështja e dinarit është bërë problem për një pjesë të bashkësisë ndërkombëtare, dhe Serbia i ka alarmuar, e ka shfrytzuar këtë rast për t'i alarmuar ata, për shkak se të transfereve të cilat Serbia i bënte në Kosovë për t'i paguar pensionet, rrogat e mësuesve, të mjekve, pra është shfaqur një pengesë që njerëz mund të marrin të ardhurat. Çështja është me ato mjetë, Serbia gjithashtu i financonte edhe institucionet e veta paralele në veri. Dhe arsyeja pse është bërë çështja emergjente që insistohet, diskutohet në Bruksel, është efekti social që mund të ketë te serbët në veri. Kjo është pak nga perspektiva ndërkombëtare. Mirë po, tani po kërkohet ndonjë lloj zgjidhje se si ato mjetet të mund të arrijnë në Kosovë, qoftë edhe në euro, por të gjendet një mekanizm që është i pranueshëm kushtetueshmërisht në Kosovë, sepse qeveria jonë thotë që ata mund t'i marrin ato mjete, por kur një serb i Kosovës shkon për të hapur një gjirollogari bankare në Kosovë, nuk i pranohet asnjë kontrata e punës që ka me shtetin e Serbisë. Pra krijohen çështje ligjore, probleme ligjore. Njësoj edhe për Serbinë që t'i bëjë transfere duke e njohur shtetësinë e Kosovës apo jurisdikcionin e plotë të Kosovës apo që t'i zhbëjë institucionet e veta në Kosovë, për ata është problem politik. Pra duket sikur është teknik dhe çështja vetëm e mënyrës një periudhë tranzicioni. Pak të në këshu ishte thënë nga banka qëndrore dhe është perceptuar nga publiku i thjesht që mjafton të lihet një periudhë tranzitore, të zgjidhen gjitha këto problemet teknike dhe nuk ka pse të bëhet çështje dhe të arrim deri në kërcënime që mund të rikthehen tensionet, që Serbia mund të planifikoj sulme të ngjashme si ajo ai i Banjskës vetëm për këtë çështje. Dhe të gjitha këto, ekzistojnë këto rreziqe, zoti Maliqi? Po ekziston gjithmonë, potenciali pra dhe dëshira e Beogradit për ta përshkallëzuar situatën gjithmonë është ekzistente. Varet nga ajo se sa qeveria e Kosovës i jep hapësirë dhe mundësi për këtë gjë. Ekziston edhe një farë hezitime ndoshta në Beograd, pas përvojës së Banjskës, së cila në një farë forme nuk doli të ishte e suksesshme për Serbinë, pra dhe anatemoj vëqishin përkomtarisht, besoj se ka edhe hesitim në Beograd. Dëshira tje është që përshkallëzimit të ndohë nga ana e Kosovës, që ta justifikoj dhe ashtritoj ndo një loj mase më radikale nga ana e Serbisë. Por këto problemet, si qështja dinarit, apo maherët e targave, apo letë njoftimeve, gjithmonë krijojnë tensione dhe pretekste për incidentet e izoluara, dhe incidentet e izoluara, si ta zëmë vrasja një policit të Kosovës, të i landodhe njëherë, nuk përjashtohet se mund të ndodhe në një moment kur Beogradi apo edhe Moska vendosin se një përshkallëzimi tjilë është i nevojshëm për ta. E qartë, ndërko, dalim e pak tek politika e brendshme e Kosovës, ka disa kohë që flitet për zgjedhje të parakoshme, opozita ka prezantuar dhe
PDK-ja ka prezantuar kandidatin për kryeministër, ndërkohë zoti Krasniqi tha që 9 qershori do të ishte një datë e përshtatshme. Nga ana tjetër, kemi kryeministrin Kurti, i cili thotë që nëse opozita do zgjedhje, atëherë dhe ne jemi të gatshëm. Cila nga palët është më serioze dhe më gati për të shkuar në zgjedhje? Mendoj se tani në këtë moment kanë filluar pothuajse të gjithë janë të gatshëm, sepse nuk ka ndonjë dallim më mbarën tani në pranver, apo në vjesht, apo në dimenashëm. Pra është paka shumë e njëjta fuqi politike, e njëjti momentum. Ndoshta periudha e verës është më e favorshme për qeverinë, sepse në atë kohë dhe vjen më shumë prezente diaspora, ekonomia është në moment pak më të mirë dhe fryma është më pozitive për qeverinë. Mendoj që të gjithë janë tashmë në gjendje të gatshëm për zgjedhje. Dhe po e nuhasin se dialogu me Serbinë ka mbetur një pikë ku askush, ku qeveria një farë forme është në pozitë ku ndoshta nuk do të marrë vendime të mëdha që e bën të duken keq, veçanërisht pas lëshimit që u bë me manastirin e Veçanit, dhe ku mund të kemi zgjedhje edhe në pra në SBA, kemi zgjedhje në Bashkimin Evropian, dhe ku do të ridimensionohen të gjithë aktorët, dhe se dialogu nuk do të hecë përpara, kështu që një farë forme është krijuar një farë frime apo një farë bindje që momenti për zgjedhje është afruar dhe a do të jetë në verë apo në vjeshtë apo në dimër nuk ka ndonjë rëndësi shumë të madhe. Është Kurti i bindur në fitore, ka sondazhe që tregojnë që ai ka besimin ende të popullit të Kosovës dhe sa serioze është opozita, duke qenë se në të gjitha çështjet e rëndësishme nuk ka propozime konkrete, ka vërtet kritika serioze ndaj Kurtit për keq menaxhim, mënyrën se si Kurti bën lëvizjet e tij për çështje sensitive siç është asociacioni apo edhe sa i përket 24 hektarëve të tokës së kthyer manastirit të Deçanit, por vet nuk jep zgjidhje konkrete. Çfarë do të bënte opozita nëse do të ishte në pushtet? Dhe kjo tregon në një farë mënyre që është politik konsumatore e ditës apo vërtet opozita është gati të vijë dhe të jap zgjidhje të gjitha këtyre problemeve, sepse të paktën Memli Krasniqi tha që ne do të ishim dakord për shpërndarjen e parlamentit dhe do t'jepnim votën nëse do kishim miratimin e këtyre çështjeve të mëdha për para se shkonim në zgjedhje. Opozita gjithsesi nuk është në pozitë favorite për asnjëra nga partitë opozitare për dalje para. Mirë po në total është letë e parashikueshme apo më thonë letë mund të shihet një skenar ku opozita si tërsi edhe mund ta ketë një shumicë. Pra LDK-ja për LDK-ja dikun të 20%, jo AK-ja me nismën diku të 10 ose më shumë, kështu që nuk është krejtësisht jo konkuruese. Ajo që krijohet përshtypja që padyshim që kryeministri Kurti mbetet lideri më popullor, kjo vërtetohet nga sondazhet, dhe padyshim që vendoset do dalë partia e parë. Mirë po është shumë vështirë të thuhet që mund të ta marrë numre njëjtë të votave si nxjerrët e kaluara. Mund të jetë diku te 20%, aty diku rreth asaj, dhe nuk mund të formojmë më qeveri e vetme. Kështu që skena politike e Kosovës po shkon drejt një do gjithsesi në rastin më të keq për opozitën do të kishte ta kishim një skenar ku të paktën dikush nga opozita sotme do të ishte pjesë e qeverisë së ardhshme. E qartë. Zoti Maliqi, falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit që ishe në Klan News. Ju falenderoj të dhe.